Shenjtori i ditës. Më katër të këtij muaji festojmë kujtimin atit tonë Oshën Argjergj, i cili jetoi në malin Maleut të Peloponezit në Greqi dhe vdiq me paqe. Kujtimin e dëshmorëve thodhule Anagnosti Kishës dhe Agathopi, dhjaku nga Selaniku, i cili u martirizua ndërmjet viteve 284-305. Kujtimin e dëshmorëve dhe Virgjëresha Fervuda dhe motra e saj bashkë me shërbëtoren e tyre që u martirizuan në Persi në vitin 323. Kujtimin e Shën Poplios që mbaroi jetën me paqe, kujtimin e oshënarëve Theona, Simenon dhe Fervino, ku mbaruan jetën e tyre me paqe. Kujtimin e oshënarit Zosima, i cili varrosi shenjtoren Maria Egjiptiane nga manastiri i Shën Joan Pakzorit në Jordan, i cili vdiq në shekullin e 6. Kujtimin e oshënarit dhe pohuesit Platon i Gumen në manastirin e Studitit në Konstantinopoj dhe vdiq në vitin 814. Kujtimin e oshënarit Josif Poltilas nga Lavra e Kievit në shekullin e 14, kujtimin e atit ton, Theonas, kryepeshkopi Selaniku, trupit të cilit është i paprishur në manastirin e shenjtores Anastasia në Kalkidiki, dhe vdiq në vitin 1545. Kujtimin e oshënarit Zosima, themelues dhe igumen i manastirit, evangelizmojnë në liqenin Vorbozomski të Rusis në shekullin e 16. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Oshënar Platoni. Oshënar Platoni lindi në Konstantinopoj midis viteve 732-735 nga prindër shumë të shjuar dhe të pasur, Sergji dhe Efimia, që vdiqën shpejt. Megjithse shumë i arsimuar dhe i lavdishëm, oficiari oborrit nda pasurinë e tij dhe u dorëzua pra u qeth murg, me sa duket në vitin 763 në manastirin simbolon të Olimpit të Vithinis. Në veri perëndim të Azisë vogël, ku ishte igumen nga viti 770. Mbas pushtimit të përndjekjes kundër ikonofilve, mundi të shkojë në kryeqytet në vitin 780. Gjithashtu shohim që refuzoi fronin mitropolitan të Nikomedis dhe si u mësoi të afërmë të tij murgjërin, u kthye. Pothuajse atëherë motra e tij, Theoktista, bashkëshorti i saj Fotini, të tre fëmijët e tyre, dy ishin shenjtorët Theodor Studiti dhe Josifi Selanikut dhe të tjerë të sajt u bën murq në manastirin e tyre privat afër fshatit Sakudion të Vithinis. Në vitin 782 ftuan si igumen Platonin. Oshënari mori pjesë në sinodin e Konstantinopolis në vitin 786 dhe në sinodin e 7 ekumenik në Nikea. Në vitin 794 u hoq si sëmur dhe dha dorëqe në favor të Theodorit që të bëj ai igumen. Manastiri i tyre u zhdërua në pikë mbështetje të zilotve, që u kundërvun thekshëm martesës së palishme të perandorit Konstantin i 6, me një të afërme të oshënarve. A i prishi manastirin, soli Gjaxhaj në Konstantinopoj dhe burgosi të dy nipat në Selanik. Mbas largimit të mbretit, shenjtorët u kthyen në Sakudion, pra në vitin 797. Ndërkaq, për arsye të mësimit së arabëve, u vendosën në Konstantinopoj një vit më vonë, ku ju dha nga perandoresha Irini dhe nga Patriku Shëntarasi manastiri gjysmë i rënuar i Studitit, të cilin e bënd të famshëm më pas. Ndoshta Platoni ka qenë igumen edhe në këtë vend. Gjërat në lidhje me martesën e palishme dolën përsëri në pa, Studitët mbajtën qëndrim dhe të tre oshënarët e guximshëm u internuan në vitin 809, secili veç e veç në Protondidh, pra deti vogël para Konstantinopolis. Platoni u revokua për shkak të sëmundjes së rëndë në vitin 811 dhe mbeti në shtrat derisa fjeti në datën 4/4 në vitin 814. Për sa i përket emrit Platon, do të thotë i gjerë. Thank you.
dëgjuat shenjtori i ditës.